Juve mund të keni shokë ose mund të keni simpatizantë, ose mund të keni edhe pak më shumë intimitet, jeta është kjo, me çuna që nuk janë të bindur që duhet të votojnë Partinë Socialiste. Duhet t'i bindni. Duhet t'i thoni, do vish të votosh bashkë me mua, se do marrim të dy pashaportën. Do shkojmë të. Ama, nëse ata janë të lëkundur, e tjerë, e tjerë, tolerojni. Ama nëse ata ju thonë që jo, se do votoj për bufën e kënetës, nuk ja vlen. Lërini. Dhe kur juve të merrni pashaportën në dorë, do thoni, e kam dhe unë qepallën time këtu ke kjo pashaporta. Kurse ata do shohin pashaportën, do thonë, rroft dashnore ime, se t'ishte për mu, s'futesha kurrë në BE.